Vetëm 2 ditë pas Krishtlindjes, një djalë 7 vjeçar u dërguar me shpejtësi në spital pasi përcolli kufjet Apple AirPod. Kiara Strode ishte në punë kur nëna e saj e njoftoi se djali i saj kishte gllaburuar aksidentalisht gjysmën e dhuratës së tij të Krishtlindjes dhe ata ishin duke shkuar në urgjencë. Kur djali mbërriti në spitalin e fëmijëve të Atlantës në Atlanta në Georgia, SBA, mjekët i bën rreze X, të cilat u mundësuan atyre të shihnin kufjet pa tela poshtë kafazit të tij. Më pas, ata i thanë familjes talin të kalon të natyrshëm pasi me pak kohë çdo gjë do të zgjidhej, dhe vogëlushi nuk rrezikoi asgjë. Madje tha se nuk do donte më kufje të tilla, por të zakonshme derisa të rritej edhe pak.